Ujë të pishëm për secilën familje. Problemin kryesor në Fushë Kosovë dhe rrethin e kemi që deri sot nuk ka ujë të pishëm për secilën familje. Platforma ime për Fushë Kosovën ka një qëllim të qartë. Ta kthejmë qytetin në një qytet të planifikuar, funksional dhe për të gjithë banorët. Jo më ka ashtu siç e cekën në fillim të emisionit. Shtyllat kryesore janë plan të qartë urban, hapësira publike, shërbime për qytetarët, si dhe rend ligjor. Prioriteti kryesor për neve do të jetë arsimi. Me arsim që në kuptojmë, ndërtimin e kampusit të shkollave të mesme në lagjen Nakarad, i cila do të jetë modeli sikur në komunën e Gjilanit, ndërtimi i shkollave të reja dhe kopshteve publike në qytet, renovimi total i shkollave të vjetra në komunën e Fushë Kosovës. Te pjesa infrastrukturës, në plan programin ton kemi kogenerimi dhe ngrohjen qendrore si projekt madhor që do ta fillojmë në mandatin e parë, unazën e qytetit që do ta liroj komunikacionin, ujë të pishëm për secilën familje. Problemin kryesor në Fushë Kosovë dhe rrethin e kemi që deri sot nuk ka ujë të pishëm për secilën familje. Modernizim e kanalizim i ujësjellësit në qytet, bashkëpunim me ndërmarrjet publike që operojnë rreth Fushë Kosovës si dhe themelimin e 2 ndërmarrjeve lokale, sheshin e qytetit, krijimi dhe rigjenerimi i hapësira publike dhe të gjelbërta, ndërtimi i parkingjeve të reja publike. Transparencë dhe llogaridhënie. Përmirësimi i llogaridhënies dhe transparencës për qytetarët, rikthimi i besimit në institucionet publike, përmes fuqizimit të kontrollit brendshëm. Siç e dimë, në komunën e Fushë Kosovës kontrolli brendshëm nuk ekziston fare. Kemi një auditor i cili nuk ka kompjuter fare. Si dhe themelimi i këshillave lokale sipas ligjit përveç qeverisë lokale. Barazi gjinore, mbështetje për punësim dhe ndërmarrësinë e grave, krijimin e fondit për gra, për të mbështetur gratë që dojnë të bëjnë biznes, krijimi i zyrës për barazi gjinore në komunën e Fushë Kosovës, bursa STEM për vajzat, rritja e sigurisë për gratë në hapësirat publike, që nënkupton ndriçim në secilën rrugë dhe secilën lagje të Fushë Kosovës. Sa i përket pjesës së kulturës, renovimi i shtëpisë kulturës së Fushë Kosovës si monument i veçantë që ekziston në komunën tonë.